Kolege, nakon upravo održanog sastanka obratit će vam se predsjednik Republike. Këtë takim e trazoj Sërbim pasi u tha që kjo shtet duhet ta njohë Kosovën nëse do të hyjë në bashkim evropian. Prezidenti Aleksandar Vučić e pranoj se Beogradi refuzon ta bëj këtë, për edhe si është ngushtuar rrethi. Kažem, jer morate da imate sigurnost. Ta pranojmë Kosovën dhe pyetëm çka tjetër të bëjmë. E dini kjo është situatë ku nuk keni katë jam bani. Njohjen e Kosovës ja kërkoj Sërbis po ashtu të martën, Komiteti për punë të jashtëm i Parlamentit Evropian me miratimin e raportit për këtë shtetë. Vučić pranoj se kjo është dokumenti pari bëjës që e përmendet si devesh këtë gjë. Kryetari Sërbis tha se është në halë edhe me si që shpre një plan të Prishtinës për të bërë kallëzime penale ndaj njerëzve që kanë kundërshtuar autoritetin e Kosovës në veri të saj. Qëllimi këtu është që politikisht të dëbojnë Sërbin dhe të heqin fizikisht ata serb që mendojnë se jetojnë në Sërbi e jo në shtetin e Kosovës. Qëllimin kryesor kanë spastrimin e veriut dhe pastaj të mendojnë se kreti kanë kryer. Vučić deklaroi që Serbia do të bëjë çmos të ruaj siç u shpreh qytetarët e saj në Kosovë.